Betejë me COVID-19 është larg fundit të saj dhe të gjitha vendet po shohin si dritë në fund të tunelit vaksinimin e popullsive të tyre. Shqipëria po bën përpjekje për sigurimin e 2.200.000 doza vaksinash e përllogaritur nga Komiteti i Ekspertëve për nevojat e gjithë popullsisë. Në fund të vitit 2020 dhe në fillim të vitit 2021, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian miratuan dy vaksina përkatësisht të kompanive Pfizer Biotech dhe Moderna, dhe pak ditë më parë Bashkimi Evropian miratoi dhe vaksinën britanike AstraZeneca. Me dozat që kanë mbritur deri tani në Shqipëri, po vaksinohet kryesisht personeli mjekësor. Ekspertët mendojnë se do të duhet një sasi shumë më e madhe vaksinash, që ato të kenë ndikim në nivel popullate. Për të folur në nivel popullate, na duhet çdo shifër poshtë 5.000 vaksinave në ditë, në mënyrë konstante gjithë vitin, dhe duke marrë si hipotezë që nuk ka sezonalitet, që efekti zgjat e me ratë, gjitha gjëra që zdim, nuk ka kuptim të qëndrojmë si logjik. E para kjo për shkak të numrit dhe e dyta edhe për shkak të intensitetit, se duhet ta kujtojmë të nuk mund ta shpërndajmë në të gjithë vitin këtë situatë, duhet ta bëjmë njërë intensive, në qofë se ne zvarrisim procesin e vaksinimit, është pothuajse i barabart me munges vaksinimit. Autoritetet qeveritare njoftojnë se kanë arritur marrëveshje me kompaninë Pfizer për sigurimin e 500.000 doza vaksinash deri në shtator, si dhe të mbi 1 milion dozave nga Alianca COVAX, ku bëjnë pjesë 190 vende përfshirë ato të Bashkimit Evropian. Kjo platformë synon sigurimin e sasive të vaksinës për vendet pjesëmarrëse. Zyrtarët në Shqipëri kanë shprehur kritika ndaj saj, si dhe ndaj vetë Bashkimit Evropian, që siç thon, e ka lënë Ballkanin Perëndimor jashtë skemës së shpërndarjes. Kryeministri Edi Rama thekson vështirësitë për sigurimin e saj. Dhe njësoj si me tjerët, Pfizer i bëri një spostim në kohë, nuk i patën në kohë vaksinën, nuk e kemi lënë vetëm në dorë të Pfizerit planin tonë të vaksinimit. Kemi negociata të avancuara me AstraZeneca, ndërkohë janë disa vaksina tjera që janë rrugës për të dalë. Kemi filluar kontaktet paraprake për të zënë radhën si thush, sepse këtu është një luftë e paimagjinueshme dhe është një përplasje e paimagjinueshme interesash, ashtu si kundër dhe propaskenash, lojrash, nga më të ndryshme për të arritur për të gjetur shtegun për të qenë më afër vaksinës. Përfaqësues të opozitës thonë se autoritetet shëndetësore nuk kanë një strategji për vazhdimsinë e vaksinimit. Ndërkohë, është parashikuar vetëm Tirana dhe është parashikuar vetëm personeli i spitalit dhe Covid. Çfarë do ndodhi me personelin tjetër shëndetësor? Çfarë do ndodhi me mjekun e familjes? Çfarë do ndodhi me personelin shëndetësor nëpër rrethe të cilët po ashtu çdo ditë përballen me infeksionin SARS-CoV-2? Pra, përsëri edhe për këtë ka mungesë transparence dhe ka mungesë strategjie. Por Komiteti i Ekspertëve i hedh poshtë këto pretendime. Shefja e Departamentit të Epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik Silva Bino jep këtë argument. Një element tjetër tepër i rëndësishëm është përgatitja e grupeve prioritare. Ky proces ka filluar qysh në nëndorë dhe kemi përcaktuar grupet prioritare që ishin punojësit shëndetësor dhe midis punojëve shëndetësor ne kemi bërë një prioritizim. Sepse në një farë një koqirlëku, si pas sasive të vaksinave që vinë. Ata që janë më të rezikuar, si për shembull mjekët që punojnë në spitalet COVID, ata që merren me urgjencat, me reanimacionet, personeli laboratorit, personeli që merë mostra ose që heton. Në këtë mënyrë do të vazhdojmë me mjekët e familjes, me obstetër ginekologët, mjekët që shërbejnë pranë të smurve me kancer dhe që janë të riskuar. Vaksinimi do të vijojë sipas autoriteteve paralelisht me personelin shëndetësor, me personat në shtëpitë të moshuarve, ata mbi 90 vjeç, mbi 80, 70 dhe 65 vjeç, me ata që kanë sëmundje kronike për të vijuar, me mësuesit, punojësit e policisë kështu me radhë. Por çfarë mendojnë qytetarët për vaksinën? A janë të gatshëm ta bëjnë atë? Qose është për të mirën tonë vaksinën, po e bëjmë të botës, po e bëjmë ne. Jo. Pse? Sepse kanë 150 mutacione thënë dje. Atëre, pse duhet ta bëj? Cili është mbrojtja që më kryen vaksinë? Nuk kam dyshime, kur bëjmë presidenta, si t'kej mu... S'kam dyshime parë, thëmë. Do t'a bëjmë vetëm të na viri. Kur të viri radha, do t'a presim, po do t'a bëjmë. Me shumë dëshirë. Unë jam një dyshimt, një më dysh.
Qeveria ka bërë publik tre skenar për përfundimin e vaksinimit. I pari parashikon 14 muaj, i dyti 18 dhe i treti 22 deri në 24 muaj. Por rruga e parashikuar nga autoritetet zyrtare për ekspertët është e gjatë pasi ata i referohen dhe sjelljes së virusit duke veçuar variantet e reja ato të Anglisë, Afrikës Jugu dhe Brazilit. Sipas studimeve, vaksina e Pfizerit, thon ekspertët, është e efektshme ndaj variantit anglez të koronavirusit, ndërsa s'ka të dhëna për dy variantet e tjera. Kjo bën akoma dhe më të rëndësishme atë strategjinë e Izraelit, që hyn sot në mënyrë intensive me virusin që njohim, sepse deri në vjeshtë virusi prap mund të ketë ndryshuar, nuk askush s'ka garanci për këtë. Dhe në këtë fazë për ekspertët ka mjaft rëndësi që autoritetet të kryejnë studime mbi ndërveprimin e imunitetit natyror të popullatës me atë artificial. Kemi bërë një studim, le të themi, është një studim goxha interesant, i cili është kryer në rastet e para, dhe ka lidhje me transmetueshmërinë e virusit, kryesisht. Por në këto raste, ne kemi marrë edhe mostra serologjike, në qysh në ditën e parë të smundjes dhe mbas 3 javëve, qoftë të rasteve apo të kontakteve të tyre. Rezultatet i kemi përfunduar, testime dhe çdo gjë, dhe jemi në procesin e analizimit së të dhënave. Ndërkohë, ne do të kryejmë një studim tjetër të seroprevalencës në popullatë, në dy zona, caktuar në Tiranë dhe në Vlorë. Strategjia e vaksinimit në Shqipëri pritet të kalojë në një rrugë të gjatë dhe të vështirë, nisur jo vetëm nga përpjekjet për ta siguruar atë, por edhe nga sjellja e virusit, për të cilin shkencëtarët thonë se ende din shumë pak rreth tij. Organizata Botërore e Shëndetësisë deklaroi pak ditë më parë se ekonomia globale do të përballet me dëme që shkojnë deri në 9.2 trilion dollar nëse qeveritë nuk u sigurojnë vendeve në zhvillim qasje në vaksinën anti-Covid. Ajo theksoi nevojën për një shpërndarje në mënyrë të barabartë të saj dhe tek vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme, pasi si shpret organizata botërore e shëndetësisë, nacionalizmi i vaksinave mund të shërbejë për qëllime politike afatshkurtra, por mbështetja për një shpërndarje të drejtë do të jetë në interesin ekonomik afatmesëm dhe afatgjatë të çdo vendi. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.